Titull kryesor të gazetave e hën 13 prill 2015. Gazeta Panorama, pensionistët, kompensimi afat deri në qershor për dritat. Kreu i SSH-s Gjyll Cabrao shpjegon procedurat për të përfituar kompensimin e energjisë. Sa rriten pensionet me skemën e re. Mesha në greqisht natën e Pashkëve, bën blushi kur do flas Anastasi Shqip. Analiza e shkrimtarit dhe deputetit të PS-s për kreun e kishës ortodokse, më bind kokforcia e tij. Emaili Kostës për deputetët, largohem nga grupi i PS-s, lajmëron se do dali pavarur e anullon dule komunikim me PD-n. Sekretari i Arsimit, Kulja dhe Universiteti i Tiranës na konfirmuan se projekt ligji i universiteteve është i mirë. Legalizimet, emrat e 610 përfituesve të rinj në Tiranë. Jati viktimës masakra e Çoles, babai 21 vjeçarit nuk kishte hesabe për të larë. Opinion, kur fryma etërve nuk vdes, kush duhet i kërkoj falje profesor Artan Fugës, kur je qytetari e i dobët, arsimimi ju jep rënjë dhe krah. Raporti britanik për çamët, zerva vrau 800 shqiptar. Gazeta Shekulli, gjykata kushtetuese pse rrëzuam nishanin për KLD-n. Shteti pagoi bankersin 24 orë para shpërthimeve. Kapet shpërndarësi i kokainës në zonën e ish blokut. Hillary Clinton, unë për presidente do t'jem kampionja e Amerikanve. Penguin fëmijët që nuk kanë ëndra. Parma Juventus hetim për kuotat e basteve dhe rezultatin. Politika shqiptare dhe Bexhet Pacolli, nëna më ndihmoni të më shpëtoj djalin. Mjekja që merret me judo fitova siguri. Mësuesit kushtet për të fituar shtesën në pag. Legalizimet 610 emrat që marrin tapit në kryeqytet. Kapet shpërndarësi kokainës në zonën e ish blokut. Gazeta Shqiptare, përplasje për përmetin, Vladimir Kosta ikën nga PS, deputeti Gjirokastrës deli pavarur, mesazhi për kolegët e ti. Denoncova në kontrolin e lartë të shtetit Gilberto Jaçën për abuzim me fondet, PS e zgjedh për kryetar bashkie në përmet. Ja thash dhe Edi Ramës, ai se mori mundimin të më dëgjonte. Mjekët që nuk plotësuan kreditet 17 ditë kohë për të bërë ankesë. Shqyrtimi nga bordi i ricertifikimit, mundësie dhe për dentistët dhe farmacistët. Shpërndante kokainë në blok bie në pranë nga Agim Hoxha. Draft rezoluta, po e diskuton 192 amendamente për krimin në Shqipëri. Kërcënoj me jeti shefin e rendit në pranë nga Iriu. Sherr në lokal natën në blok qëllohet djali i policit. Amnistia e OSHE, kujt i falen faturat në Shkodër. Aluizni, Tirana, lista e parë me 610 qytetarë që duhet paguajnë. Paralajmërimi nordik për rrezikun e madh rus. The Guardian, shkupi qytet pashije i injoroi muslimanët shqiptar. Gazeta Dita, shitja e trupit jo më krim, gjykata e lartë i kërkon kushtetueses depenalizimin e prostitucionit. Zbardhet kërkesa, palë të interesuara kuvendi dhe qeveria, komisioneria për mbrojtjen nga diskriminimi, Irma Baraku sqaron për Ditën pse në nevojë së shfuqizimit të nenit 113 të kodit penal, çështja shqyrtohet më 23 prill. 610 emrat që përfitojnë legalizimin në zonën Tirana 1, personat që marrin lehen e legalizimit. Pranvera, format më të shpeshta të alergjive, si shfaqen, si mund kurohen, këshillat e mjekes Ilda Xhelili. Esat Pasha, fundi një mbretit pa shpallur, lëvizja e sadiste, kalendari ngjarjeve historike. Tragedia e vërtetë e Patos Marinxës, nafta, ndotja dhe banorët, një analizë tekniko-ligjore e ekspertit Qemal Poçi, pse kjo zonë duhet evakuuar. Eruditi i heshtur Petraq Kolevica, që të bësh më shumë, premtot sa më pak. Gazeta Mapo, zbardhen emailet e Interpolit froku në kërkim që në 2014-ën, dosja e prokurorisë. Prokuroria sekuestron në zyrën e Interpolit 3 njoftime të ardhura me email nga Brukseli, dy prej cilave janë për të dyshuarin si bashkëpunëtor të frokut në vrasjen e vitit 99. Specialistja, shefi më tha të mbaja pezull praktikën për arrestimin e frokut pasi ja kishin kërkuar eprorët. Prokuroria, autoritetet belge urdhëruan arrestimin e frokut më 3 dhjetor 2014. Bankers dhe Shqipëria drejt arbitrazhit, shteti akuzon se ka fshehur 300 milion dollar. Paloka nuk ulin vlerat e Dukës, por në Durrës pretendojmë kandidatin ton. Legalizimet, lista me 610 emrat që i marrin lejet në Tiranë. Debati për kandidatët, deputeti Kosta ikën nga PS, por Rama i kthen mendjen. Xhami e Pushtimit Osman apo faltore europiane. Qëllimi i SBA-s është të riafrojë Amerikën Latine. Financimi i bashkësive fetare në kundërshtim me kushtetutën. Hitleri refuzoi kërkesën bullgare për të marrë territore shqiptare. Serbi që veshi me krenari uniformën e Kosovës. Gazeta Shqip, rrëzohet akuza kryesore ndaj Doshit, prokuroria dështon në gjetjen e videos ku pretendohet se është kërcënuar Bami. Ekspertët nuk gjejnë gjurmë të regjistrimit në kompjuterin dhe në USB-n e deputetit. Prokurorisë nuk i mbetet asnjë provë, bazohet vetëm te dëshmia e killerit. Marrëdhëniet me Serbinë dhe shqetësimi europian. Tiranës i duhet një menaxher. Kandidatët si u shmang baza në tre qarqe, deri tani majoranca dhe opozita kanë kundërshtuar emrat e propozuar nga degët për 6 bashki. PSPD-s zyrtarizojnë 12 përballje për bashkitë. Deputeti Kosta ikën nga PS, Rama nuk na pyeti për kandidatët. Fleckenstein, arrestimi i Mark Frokut jashtë projekt rezolutës. U akuzuar për pasurim, pushohet gjykimi për ish-kreun e komunës Gos. Rigjykim për çdo të dënuar në mungesë. Ndotja nga mbetjet spitalore pezullohet një kompani. Tirana fiton me Vllaznin dhe pret të gabojnë rivalët. Gazeta Tema, gati projekt rezoluta, BE do ndihmojë në hetimin e deputetëve.
po do vion zyrtarizimin e kandidatëve për bashkitë e vogla. Zgjedhjet vendore përballet mes kandidatëve të mazhorancës dhe opozitës, përplasja Benker Sjeveri drejt arbitrazhit ndërkombëtar. Editorial nga Merobaze, rasti Bode dhe rreziku real i opozitës. Andi Bushati, dokumentat e falsifikuara, çfarë bëri Basha në 21 janar? Shqipëria që pak i deshi gratë. Kurthi i taksave, antena brenda familjes Nishani leksion për të fiksuar festat fetare, eksodi i kuksianëve drejt Europës. Gazeta Standard, sigurime shoqërore, rastet i akur përfitohet shtesë në pension për çdo të moshuar. Në qarkun Gjirokastër shërdhe debate në PS, Ahmeta i përplaset me bazën, Kosta largohet nga socialistët. Dëshmia, çështja doshi, rrëfimi i Durimbamit me armë në kokë, ekspertiza rrëzon prokurorin. Ja cilët janë 610 emrat e atyre që do të legalizojnë banesat. Autostrada, arrestojnë grabicit ishin kthyer të merri shoferve në Laç. Prangoset shitësi drogave në zonat VIP të Tiranës. Sot në Parlamentin Evropian draft rezoluta për Shqipërinë, pse Brukseli thekson infiltrimin e qarqeve kriminale. Dëmet e bankers, se si humbi Shqipëria 3 miliard dollar. Kumbaro e kulturës ngatron Pashkët me Krishtlindjet. Formula e re të ardhurat fiskale nuk sigurojnë fonde, ja si do të jepen konsensionet. Trafikanti shqiptar, si shitet kokaina në rrugët e Milanos. Telegraf, bankers i shtetarëve 9 vjet pas një kontroll. Europa kryqëzon rilindjen shqiptare. Patenta e re me pikëzim. Rumpalla e kryebashkiakëve për plasje dhe dorëheqje, kryetari dhe nënkryetari PD-s kandidojnë njëri për PD-n, tjetri për PS-n. Ambasadori Donald Lu, paralajmërim për investitorët amerikanë, në Shqipëri do të përballen me korrupsionin. Reagon Banka Botërore, rrëmbimi i tokave rrezikon parkun kombëtar të Butrintit dhe statusin e UNESCO-s. Gazeta 55, Rama nuk pyet fare as për investimet e huaja. Lulzim Basha uroi që e nesërmja të jetë më mirë se e sotmja. Ekspertët japin alarmin, qeveria hap falc në rritjen e taksave, biznesi po ikën drejt vendeve të rajonit. Projekt rezoluta e Strasburgut, amendamente edhe për dekriminalizimin e parlamentit. Vëzhgimi, kriteret e Ramos për bashkitë shkërmoqin deputetët, nis braktisja e grupit. Përparësitë e fshehta të Hillary Clintonit. Miu, harresa e shqipes nga Enullatosi dhe sëmbyllja e Edi Ramos. Apeli e brejnëve të krishterët po iqen sikur se shohin persekutimin ndaj tyre, kur ignoranca komuniste gjykon të inteligjencën. Integrimi, zgjedhjet vendore të 21 qershorit, LSI me 3 kandidate femra në bashkitë Prenja, Zirokastër dhe Pogradec. Kajda Gjosha, tre zonjat e nderuara do të përfaqësojnë aleancën e majtë dhe zërin e nevojave të qytetarëve. Ilir Meta, kjo festë është një mundësi e shkëlqyer për të besuar se nesërmja do të jetë më e mirë. Kadeli Caka Derveni, me 21 qershor do të kemi një fitore të jashtëzakonshme në gjithë vendin. Shëndet Plus, variqet si shpëtojmë prej tyre, mos mbajtja e urinës tek të rriturit trajtimi, dhëmbët shkak për deformimet e shpinës, detyrimi për të thënë të vërtetën për shëndetësinë, zorra e trashë si ta mbajmë të shëndetshme me ushqime, vullneti më ndihmon të realizoj çdo objektiv, Albano Bog do kam besim tek mjekët, sarkoidoza sëmundja që prek çdo organ. Panorama Sport, Tirana përmbys Vllaznin, Magani dua barazim në Korç. Trajneri, vuajmë se luajmë ndershëm, presi rivalet të ndalen. Bardeblut fitojnë me vështirësinë ndaj Shkodranëve, Vulos do pjeta e Gentian Muçës. Dueli i titullit Josa me Partizanin është si finale. Janikaçi Skënderbeu pa nerv, nuk dilet kështu kampion. Marius Ngjela barazimi i fundos të dyja. Në votën e platinis 3 pikët i shkojnë Rusis. Skandal në Vor, grusht e gjyqtarëve, Shaqiri, Laçi më trem, fitojmë ne. Teuta dhe Shkëndia me hap kampioni, Gashi, gol dhe të kuq, bala i papërmbajtshëm, barazimi, Sampi 3 Milan në Europa me 2 lbi, Angli, United merr Hag, Aguero nuk i mjafton City-t. Gjermani tronditet Bayern i humb zhvajnin para Portos, triumfon Hamilton do pjete Mercedesit.